Cilat janë këto mitet më të zakonshme që thuhen zakonisht për celulitin? Dhe do të dija, sepse ka femra që thonë që bleva këtë kremin, e përdora ose bëjnë reklama shumë për kremra anticelulit, e përdora për kaq kohë, nuk pati asnjë lloj rezultati. Është vërtet që kremrat nuk ndikojnë fare për celulitin? Kremi ndihmon. Domethënë, kremi ndihmon për celulitin ashtu sikur se ndihmon lëkurën e fytyrës tonë dhe të qafës tonë për të qenë hidratuar, por nuk e lufton dot totalisht celulitin. Për faktin, celuliti është ndërtuar në shtresën bazale të lëkurës tonë. Lëkura është ndërtuar nga tre shtresa. Kremi vepron deri te epiderma, por nuk e prek aty ku fillon problemi. Shtresa bazale është një shtresë thellë, në të cilën janë të kryqëzuara e ngjaku dhe limfa jon. Domethënë, pretendojmë që vetëm me kremin është shumë pak, por kremi, sikurse tham, dhe uji dhe mënyra e ushqyerjes ndihmojnë që celulitit mos jetë evident, mos jetë ai celulit i frikshëm që ne shikojmë. Që mos jetë ai celulit që ne shikojmë në plazh, pastaj edhe që është tepër vonë. Të gjitha këto ndihmojnë.